Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut dhe ish kandidat i Frontit Evropian për president në zgjedhjen e 24 prillit Bujar Osmani, thotë se Kosovës i duhen miq dhe se qeveria, që drejtohet nga Albin Kurti, do të ketë mbështetjen e plotë asaj të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Si edhe të tin dhe pse Kurti doli kundër në zgjedhjet prezidenciale që u mbajtën 24 prill, Kosovës i duhen miq tani në përpjekjet saj për rrumbullakimin e shtetëformësisë. Kosova ka pasur do të ketë mbështetjen pa ekuivok të Maqedonisë së Veriut të Osmani në intervistë. Kur diplomati maqedonas theksoi se nuk ka ndërmbetje me kryeministrin Kurti, apo eksponent të tjerë qeveritarë dhe është i gatshëm të ndihmojë Kosovën dhe po të ishte kritikuar për hartimin e planit 9 pikësh për deeskalimin e situatës në veri, sa ishte kryesuesi OSBE-s. Kontributi im ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë për Kosovën dhe popullin e Kosovës, cilët kanë qenë në vazhdimsi mirënjohës dhe mirëkuptues për vëllezërit e tyre në Maqedoninë e Veriut, dhe në vazhdimsi kanë frymëzuar bashkimin dhe bashkëpunimin këtu. Ndërkaq kur pyetet se si e ka kuptuar Tereshin e Kurtit pas raundit të parë të zgjedhjeve prezidenciale, Osmani thekson se nuk e kam ndjekur shumë atë pjesë, meqenëse ka qenë i angazhuar në provimin e konceptit tonë të barazisë të ardhmes europiane.